fucking idiot. È lindo ingaggiarmi. Ngaljava e vulkaneve të hapit i lirë të plasin. Kjo plasje madhe i lire përshkëndit i gjithësi. Fekset rëzatuas e ndërruan historinë, ashtu si që erdhen t'inzisht, si qarpri kaptuan ditën për t'humbur në muktilat e kohës. Strukën e prave, në mite, me shpresë se një ditë, kur askush si pret, të rilindin si kur kurtu mos ishin lërguar. Qërprit, i ljet, qërësia me ndërrime të veta, i liria në pandarim. Po deshen përëndit, edhe një herë do t'ju rafshojnë me token. Qo, veç për para, nuk ka kusht të nëndalë. Ndalë! I ufta është të mërshme, me letë të fiton se sa që e këzënë. Kush jetë ti që më delë për para? Jam zotë ytë. Kryu e thim? Kur do ta kuptosh do t'jetë vonë. Ju që ishë qenje hinore, të lirë, i lirë, zotët të tërë dhe të dritës. Ju që dojtë nga toka dhe ullinit nga gjarëpri, pse së mëndoni për të mirën tuaj? A thështë e lavdish me fitorja në Median, kër i roposa greket në tokë dhe në detë? Qka di ti për fitorën ombre t'i vrasësme? Si ku dëzëm të më quash vrasës! O biri pleuratit të për të rritë, ombre t'fatkeq i ardianve, i atë vrasësme, që punën tuaj se quat kur derin fund, veç vrasit i shtuat, dhe kur s'kuptua se vrasit fitores janë, arganin e vla vrasjeve të pa funde nisët në vrasin e kardni, pari këtuaj, pra këte u dënuat, e do dënoni nga përëndit brez pas brezi. Mbajë në menë shpo të themë, vrasësit e filizit të kardnit, për jetë më të barë do t'a kënë gjakën e kardnit. Kush jeti që jem thënë mbretin ardianve? Ash, jam zotë ytë, po gjunjëzojnë do shpetosh. Unë nuk gjunjëzojnë para askujtë. Jam mbret i popullit mbret, agroni i madhë.
agrotni mal. Në këtë bot ka babë mbi babë, Bazileusë mbi Bazile, mbret mbi mbret. Në lama rrugën t'i shkum deti. U sho, karabush i lirë, ullu, mbajmesh. Mësate që s'ja thash, as njerit për e tyre që nga fronin mbretëror, botën e shikuan. Leju e tua vjedhin gjuhën, shkrimin, mendjen. Token leju e tua vjedhin, token. Duke i djegur, eshtrat të pardhe, ju e doqet armërin tuaj. Bajlozët do të kanjerojnë bi ju. A di që po flet me kryetrimin e 5.000 trimave? Kryetrimi 5.000 trimave. Kotë skoti, ju që sjenit zotë qeverisni vendin tuaj, nuk mund qeverisni me botën. Çdo qeveris që njës me vetë vetën. Mallkimi do të përcjell deri në vdekje, nga se kur sa rritë të ta forcosh kalane tokës të ndër. Lëshohu në tokë për bate guxim. Mosim zot, mos e kthe krye zotin kundër nesh. Krye zot jam met. Mos u ngritim zot. Hesh frigatak i behur nga fitoria dhe vera aldiane. Im zot. Kot është ngritur në këtë natë, me stuhi deti i perëndimit. Kot me shpatën time do ta shqyej. Gjunjezojnë zot pas tokë qiell. Nëse larët shpirtrat e vdekur të të parve të mi digjen nga zilia për fitoren ti me u them të qetësohen, se në mua janë ata dhe unë do të jem në agimet që do të vinë. Mëni, rafë mbi kokën tënde, shita të shitot, gurë u bësh. Agrat! Që ka ndodhe kështu mbretreshat e utë? Po t'akuzojnë i dashurim, po t'akuzojnë se kindave të mija ju përkule më shumë se hiri të shenjtë të parëve tanë. Po t'akuzojnë se më shumë se fronin dhe mbretrini lire prej Alpeve deri në Kretë e Rodos, dhe ishe mua, jo mbretresh, por vetëm grua. Qka di bota, qka dua on? Nuk di qa di bota. Por di se po t'akuzojnë, e unë nuk po mund të të mbroj atë sa të dua. Kush mund të më gjykoj mua, mbretin Agron? Unë jam zoti, unë jam mbreti, unë jam gjyqi, unë jam gjyqtari. Prap t'i hi e therit po ma dhe rrugën. Shtu vetëm fillimi i gjykimeve tua për pa fund. Po të mashtrojmë mbretreshat e utë, më beso! I kotë është besimi i saj, i kotë! Nëse keni punë me mua, lirojnë e t'i utën! Ha, u bërë ti të më mësoj! Ti që e deshe me shumë i jetën tënde, se sa namin e popullit tënde! Ti që ju përkulli kindave të një grua jere, jo përëndeshe! Ku di ti hi e therit se që këqësht dashuria? Vërtet, e kam dashur dhe dua më së shumti në botë mbretreshën të utë, por më shumë se të utën e kam dashur dhe dua luftën. Luftën? Për çka? Luftën për fitore. Nëse lufta bërë vetëm për luftë, e jo për diçka më shumë nuk është luftë. As fitore vetëm për fitore nuk është fitore. Po më akuzoni pa i ditur të gjitha. Po të akuzojmë sepse i meriton. Edhe ti mbretreshët të utë po më akuzon. Unë po të presë, por ti nuk po vjenë. Po asë për shese më kanë bërthyrë për këtë rotë të thyrë i lire. E mbërtheve vetën tënde. Si e mbërtheva vetën ti në unë? Si? Natën, para fitores, u futëm në gjirin Ambrakis. E tollat i shkullëm nga pozitat e tyre pa hetuar ata fare. Gjitha këto i dim. Atëherë duhet të mi prenoni meritat. Kush para me u futë në gojtë të ujkut? Kush para me e dori fitimtarë që andej? Kotë fitove, kotë. A nuk e munda të ushtri dhe flotën greke? A nuk e munda të ushtri që galet i theu? Kotë skoti! As një fitore nuk është e kotë! Pse e këtheve shpinën asaj fitore? E u këtheve në rizën? Pse është njëri e jo vetë mbret? Pse ishte mbret e jo zotë? Kushtë të ndaloj që t'kallosh Korintin? Dhe shtizën të ndë fitim të të ngullish në shesht të athines? Ashtu? Deshën zotët. Jo, zotët! Ashtu deshe ti? Nuk e dija se jam mëj forë se greket. A e din tash? Tash këta e di gjithë bota. Bota i besën vetëm asaj që eshe me sytë vetë. Tash se fitore, vetëm për fitore, së është fitore.
Po të ishte ndryshe, ti do të ishe nën hijen e shtyllave të Akropolit, jo në të rrotë thyr. Nëse u ktheve për hijer të dashurisë, ndaj Teutës, gabove. Teuten, kur se dashurove, ashtu si shte deshti kjo ty. I shqyrë si shë asi vetës, asi Teutës, asi Iliris. Gjithmonë u knaqe, pak gjithmonë ndalje, në gjysme të rrugës, gjithmonë gjysma të ka mjaftuar. E tera nuk arrijet, pa dhemje, nga sa dhemja është në rënjët të çdo fitore. Ku e ditë hi e therit se me qka knaqe mund? Ku e ditë se sa e thejl është dhemja prej se cilës arrijet fitoria? Për të fituar, më është dashur të luftoj edhe kundër kurtheve tua, edhe kundër taborreve të armikut. Kurthet e tua më kanë ndjekur hap pas hapi. Kurse të dyfishta gjarprore, të dala nga lava e ferrit. Ush, o karabush! Kurse të mija i kanë rënjët në menën tuaj, në lakmin tuaj për nëmë qoft aj edhe i rejshën, në makuterin tuaj për pasuri. Mos janë ziros fitoren. Qka di ti për fitoren? Unë di që është forca, e fitoria nuk matet vetëm me forcë. Se mos agroni i tim sve gjitha këto në shtratë. Mos e lëndom bre treshën të utë, se të shpoj me shpatën ti me anë për te. Oj, mirë, bota nuk është shtratë, po fushë vetej ku mund të vritësh. Bota nëse duhet ta pushtosh, ose ta pranosh si shtratë të matë të faqës, të cilën duhet ta ndash me të tjerët, po deshë të kesh gjumë të tjerët. I lirët. Ata bitë gjarpët. Të lindur. Nga toka. Ne beteja gjithmonë fituar, por fitorët. Kur si pësuar. Mëriti argon të fitoj, greket në deti hodhi, ku shmung të ndaltash. Perëndit janë me ne. Unë su besoj perëndive. Atër më beso mua, unë erdha ta përgatis pritjen e ti. Pa pritjet mirë do t'ket. Por fitime do t'indojnë bashk. Jo kur. Qka jo kur? Njëmë s'kemi ndarë me te, e ti mos me ndosë e jafër ti. Unë jam brenda, më sarosë ndori kemi mbretreshën të ut, gruan më të dashur të mbreti të agron. Es kujdes, kujdes mos ta mastroj shpresa. Këtë greket në deti hodhi, këtë, sepse shpirti i kapnit gjarë për të vrare për cilë në qdo hapë. Dukine dhumave i lire, dukine hijeve të pavdekshme i lire, keni më shkërë, ne që kohën e ndajme jetët dhe katarësh, ne që kohën ndaj me orë, me ditë, me netë, ju lutem në ndjeni, ju lutem në ndihmoni, ju që jetoni në kohën që nuk ka fund, ju që jetoni në kohën që nuk ka kufi, në ndihmoni, nga babzia njërzore në shpëtoni, lugine tumave i lire, lugine hijeve të pavdekshme i lire, keni mëshirë për ne, në ndihmoni, lutje tona të përgjeruara na i pranoni, lugine tumave i lire, lugine hijeve të pardekshme i lire, keni më shirë për ne. Hiri shejti të djegurve tan, let mi dëgjoj trukëllima të mija. Keni më shirë për ne, në ndihmoni, lutje tona të përgjeruara. Me këtingull që zdes kur, si zdes shkëmbi, lugine hijeve të pardekshme i lire, keni më shirë për ne, në ndihmoni. Mëndjeni mua të gjorëm, pirin tuaj që të rëndojmë. Lugine tuma dhe i lire, lugine hijeve të pavdekshme i lire, keni më shirë për ne, në ndihmoni. Lutje tona të përgjeruara në e pranoni. Lugine tuma dhe i lire, lugine hijeve të pavdekshme i lire, keni më shirë për ne, në ndihmoni.
lutje tona të përgjeruara na i pranoni, lugine tumave i lire, lugine hijeve të pavdekshme i lire. Keni më shirë për ne, në ndihmoni, lutje tona të përgjeruara na i pranoni, lugine tumave i lire, lugine hijeve të pavdekshme i lire. Keni më shirë për ne, në ndihmoni, lutje tona të përgjeruara na i pranoni. Me këto pika, me këto vija, po e lus tokën, po e lus qelin, po e lus hënën, po e lus djelin, të mbjell farë hynore në mbretreshën ton, të bëhet grua, të bëhet nën, e bekuara e fisit, grua shtatë zën. Ti gjarë për i shetë që ple në tokë, gjarë për i shejtë që ple në qjellë, bëje të tokës, bëje të qjellit, bitë të shkëmbit, nën të djelit. Ti gjarë për i shejtë që ple në tokë, gjarë për i shejtë që ple në qjellë, bëje të tokës, bëje të qjellit, bitë të shkëmbit, nën të djelit. Bitë të shkëmbit, nën të djelit. Ti gjarë për i shejtë që ple në tokë, gjarë për i shejtë që ple në qjellë. Kush më shitoj? Kush më shitoj? Shpëton në shreshën të ut, nga syri keqë që ishi gjëton nga gjdo skut. Kush më malkoj? Shpëton në shreshën të ut, nga syri keqë që ishi gjëton nga gjdo skut. Kush ka bukurime shumë? Virtyt e kush? Kush mendje si të ut a ka? Kush më malkoj? Kush më shitoj? Kush më malkoj? Kush më shitoj? Kush më malkoj? Ndi ma thanë! Zgjidhja me gjitë, liroja barkun, me qumësht gjoksin ngrahja ti. Ndi ma thanë! Motrës tonë thanë ndimoj, trupin varmët mos e ketë, gjatë në franë let jetoj, me fmi botën të pushtoj. A jam grua, a jam zot. A jam grua, a jam zot. A jam grua, lugine varreve. Lugine varreve, filire. Lugin e varreve i lire, o sot, o tu! A jemi të një mendjeje. Po nëse duam jetëm. A jemi të një mendjeje. Po nëse duam jetëm. A jemi endë të një mendjeje? Po nësë i duham familje tonë. A jemi endë të një mendjeje? Po nësë i duham pasurin tonë. Kush të të pengoj dhe të apsoj? Do të apsoj kur të të pengoj? Kush të të pengoj dhe të apsoj? Do të apsoj kur të të pengoj? Deti është i yni. Deti është i yni. Kush do të levroj palen tonë, do të apsoj. Kush do të levroj palen tonë, do të apsoj. Deti është i yni. Palen tonë, kush do të levroj, do të apsoj. Do të apsoj. Thank you.
granat e bukur është sonte mbretresh. Mbretresh? Mbretresh, por jetë të jetëve. Pse pra mbreti ka thënë që kur të kthehet, do të më gjende në rizon, do të më lidhë për këmba më shorës që përqyjë. Dhe copat e trupit tim të hedhë korbave. Mbreti agron kur, as që ka thënë, as që do të thosht e këso fjallë. Trillime, trillime, dhe trillimesh. Mbretresh, ikë nga lugina atumave. Largon nga shortarja. Nga shortarja? Ikë nga fjallet e saj. Mbaju detit. Deti shëran. Deti? Deti ti thith të gjithat këqijat. Gjitha gënjeshtrat e luginës atumave. Do të doja ti ishte ashtu. Po ashtu është. Apo e ndjenë shion. Mbretresh, qieli është i kthjellët. Po nuk janë ndjenë erë. Kthjello, mbretresh. Vjen nga Perëndimi. O Perëndi të erës, të shiut, të detit. Më shpëtoni nga kjo valje madhe kripe që përmë më lënë. U është hapi i ti, ma shkullorë. U da të mija të gjumit e lypit. Më dhej këtë mërmet janë të akun të posi prej për shpruta e ti. Koridoret e palatit po shvarroj në lëgështi të atë. Ajo lëgështi atë. Do në të hyë dhe në mua. Lëshot ka dalë, si mjeku, më t'jesh sitë. As të lëviz nuk mundë. Sigur më kështon për vend dhe nuk mund të ikë. Ajo, le kështi, e atë. Mi kushtona dhe ëndra. O le pa frymë. Shon vetën të përpalit në fund të detit, në një rjetë të gjuditëshëm, që më përmba, por as më lëshon të ngritër në si përfaqë. E ndjej dritën dikumbi mua, po kur se si të rjetë. Munde frikën, jem bretresh, jo fëmi ndrojtu. Fëmi? Kam qenë të njërë fëmi? Po, ke qenë. Kur ti mësoje mi shtritë ushtarake, sa do që frigoshe nuk dorzoshe. Thoshe, edhe nëse do vdes, nderin marrë do të mbroje. Në ty është i jam bretreshe në arshme. Nuk e di ku e humbe guximin, ti bi të ardane e rritur në rizonë. Nuk e di ku e humbe guximin. Guximin? Guximin! Je ylli dritës femrore, plak e zjarit të dashurisë. Agroni sa nuk ka shkel në mozaike të dhomave tua si fitimtar. Pra ndaj larkon nga lugina tumave, tatuajeve në dritënës, ato janë magjit zeza. Magjit zeza? Magjit zeza? Magjit zeza për dit bardha. A gjithë zeza për ditë bardha. Jam lodhur duke të pritur. Mbretreshe të ut, kam ardhur të përkullem për kam dhe tua, para se t'ju gjënëzohen për ndive tanë. Kur mos e aveq për mua? Me kë po flet bia ime? Kam ardhur për ne të dy, para se të më gëzohen të tjerët. Dua ti të më gëzohesh. Para se të gëzohen me të tjerët, unë me ty dua të gëzohen. Edhe para botës, dua të më presësh si që më pritë këtu. Dafinat e fitores dua të t'i helë para këmbë tua, dhe të shohin të gjithë, se si doma
dhe këndë do agroni. Jo, ti vle. Të gjitha fitoret, tuat janë. Të kanë devur puthjet e mija. Po arranë se, dërisa mbanë skeptri në dorë, dërisa botën në shikon nga froni, shumë njerëz do t'i kesh për atë vetës. Por jo, mua. Nuk e dua asë këndë posteje. Unë jam e ty vesh kur të tjere të praktisi. Mbreti, nuk praktisët. Ku është ajo për të cilën mi e? Kurs t'kam lanë. Triteuta nuk ka vend këtu. Ajo do t'jetë kudo që jeti. Jo në këtë shtratë, kur jo? Shtrati saj është froni. Froni e ti. Detë që përpina. Ajo, ta fali djalin. Unë nuk mundë. Unë nuk mundë. Asë një fmi nuk mundë. Unë nuk mundë. Ajo, nuk mundë. Ti ma fale zemrën. Ti ma fale trupin. Ma fale tokën në kamrë. Ti ma fale forcën duar. Gjinë tu, nuk kanë qumë shpërtni, por flakë për dashuri. Jo, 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 ik, ik, jo. Rua ju i mbirë, malkimin e armatit mbi koke ke. Mbreti dehur, shteti theru. Mbreti dehur, shteti theru. Ik, ti jefe! Ma këthe agronin mua, letë më them, letë më vre. Jam sklave da shuris për të. Që të sa u bia ime, që të sa u mbretresh. Këthe u im zot, këthe u im zot. Mbretresh? Jo, ik. Mbretresh? Ik? Jam unë, më ndesha jote. Këthjela u bi, të kam rritur si bitimen, me gjirin tim të kam ushqyur, këthjela u mbretresh! Ik! Pleni të knaqen në madhështina agronit tim. Më prit mbreti, me ty do të vi. O, sot sa i madhi je, ose do të më vrasësh. Prit me tërma të shti që ke. Me dhe ndek. Por jo, në kam të më shumë për që jo. Qëtësu, mbretresh. Qëtësu, bi. Qëtësu, mbretresh. Kush mund që i dorë mbretreshën time? Mbretreshën time? Mbretresh. Është vetëm agronim. Këthjelo, mbretresh. është vetëm agronim. Perëndimës, ma shkurtoni natën. Mblenit vëtes në përqafimin e ti. Të shkrim në përqafimin e ti. Të shkrim në përqafimin e ti. Perëndim. Thank you.
Se më bërëti në takimi për para. Se më bërëti në takimi për para. Për në një mamë. Për në një mamë. Që të përrasi. Që të përrasi. Ne duhet të vrasim. Të vrasim? Pra, të vrasim. Të vrasim? As gjës fituat, që i humbët bitë tuaj. As gjës? As gjë, pra! As gjë! Me pasurin tuaj, thesarin e vetë shtonte. Prandaj duhet ta lirojm detin. Me ligj. Me ligj. Me ligj në pandive. Ta kthej pasurinë që na takon. Me ligj. Me ligj. Me ligj në parë. Nuk e duam më të jemi vetëm numra. Zero në pa kufi, duam të jemi njësh. Njësh pa zero. Njësh. Njësh. Hadronit nuk duhet besuar, edhe thërë kur duket i qeci toka dhe flesh. Aje dhe kur fle, nuk fle, për shtiret. Êshtë më t'in zakë si gjarë pri. Kujdes. A i di qëlloj kur ti nuk e pret. Êshtë të vërtet, të qëllon për jemi i holli. Kuka ti, për i gjarë pri, dhe të mbluan, mbluan. Donë të në zënë në pabesi. Ju po flisë si kuaj e të busë ishte njeri nga ne. O, po ti ishte njeri nga ne. Ale po ti ishte si ne. Vërtet pëse do të vrisnim. Të tilë, edhe pse janë pjesë të rësi sonë, të rësin duat të shkatërën! Ashtu? Ashtu pra, duat të me besoni, nuk po e vrasin një të huaj, por edhe me kesh një tonin, për nërëshë së nëndoni, tabelin e gjumë dhe djegjën tuaj duke ushtirë, kinëse po e vrasin një të huaj, jo, po e vrasin një tonin! Po e vrasin, sepse nga ka dalë nga rruga, po nga pengon. A, së është kjo që thua të arsytim? Jo. Ne jemi më gjallë për saj, dhe duhet jemi më t'in zak saj dhe t'avrasim ku nuk e pret. Se vetëm atë rrugët detore duhet kemi të lira. Ashtu, pra, t'avrasim. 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 A keni mënduar qëfar të t'bëjnë misë të ti të shumët? Për t'i arritur këtë që thua ti, se pari duhet t'u ashtypim kokat bishve ti të shumët. Të më pësën, se si duhet rëzuhet. Një mbret? Sa mbret ri kërcu të rime sot? Ka mërtuar ngritur sa kom dashur vetë. Êshtë e mundrum, nuk duhet të të mësoj, por këtë mbretun e njohë. Se ne nuk e njohë. E njini, sigurisht e njini. Por për ta njohër më mirë, duhet njohër miqët e ti të shumë. Mbretrit më shumë se miqë kanë armiqë. Êshtë e mundur. Ja mundur, përket. E Beuta? E Beutën? Ta bëjmë mbretëresh. E miqtë e Agronit? Miqtë e Agronit do t'jenë miqtë tarë. Pra ndaj t'a vrasim dhe i marakun. T'a vrasim! T'a vrasim! T'a vrasim, pra. T'a kthejmë ku e ka vendin. Në vend! Në vend! Ashtu bilë, lutje tua mund të realizone se i beson planës e jo shërtarës. Ti më ke mësuar të besoj dhe ti dua njerëzit. Njerëzit po, po jo dhe shërtarët.
Shërtarja është pjesë e natës se unë natës ja kam frikë. Unë as natës si frikojnë. Jam vija ati që luftojnë në krahë të djathtë të pleuratit. I tatë bëri gabim të rëndë që luftojnë në beteja të huaja. Ki mendjen, me këto fjallë ti po shkelin bi mitësin që ta falim. Për ne, Dardanët, mitësia ishte dhe do t'jete shejt. Për hirë të asaj mitësie jam këtu. Ty tatë e kisha mikë, e kam dashur shumë. Po fletë si ti shej ime amë, të cilën kur nuk e njohë. Jo, ti nuk je bia ime. Edhe pse të kam dashur e rritur në gjirin tim. Ytat, nga trimëria urtia cilit kam suar shumë. Para se të vdiste, ma hoqi shpatën nga dora dhe më urdrojt kujdesisha për ty. Bëra për ty më shumë se jo tëmë, si mbretresh të rita. Mos po kërkon të të bindem? Jo mua, po këti gjiri që të rriti. Mëndesha urdhëronë mbretreshën. Mëndesha e lutë mbretreshën. Qortimet e tepërta e shterin dashurinë. Nuk do të doja që dashëkqitë të shqyjë. Frika ta ka turbulluar mendjen. Mbretreshë, kuptoj e friken time. Mretresh, kuptoj e friken time. Mos ja pranë lutjet. Është grua mbi gra, pjesë e trupit tim mbi tokë. Si mund të mos ja pranë lutjet e saj? Nëse ti ja pranën, unë do të vras. Do të ngresh dorë dhe mbi mua. Po harron se jam Almati, krye zoti përëndive. Por te katarë do të zieni. Cili e ti që ke guximin të ma prishesh knesi më thane? Jam breti i lirëve, pleurati. I parja i dyti. Që rëndësi ka kjo i parja po i dyti, edhe unë isha mbret, po kur nuk e kam liruar që njerës të vdekshëm të vësillën e përkëm të mazën rrugën. Klejoja son. Andaj t'ja t'i ku je, e vit bira groni dhe t'a pësaj shumë e kese sa ti. Ojim zot, a pak n'a ki denua? Pak, sepse ende e meritoni. Sepse hi e juj po e ndyn, token, ende nuk umsuat t'i nderoni përëndit. Mos ma deno djalin tim, le të bije malkimi vetëm bi mua. O karavush, më katë t'u e ke paguar ka her, po hesht, mos të mësa. Jo, s'jan këto fjallë usie, po malë prindi. E si vdi që ti që i thua vetës, prind? Kusht vrau ty prind? Vdekja ime ish vullneti përëndive. Përëndit, gjithmoni pranojnë lutjet e vdekatarve, paske arruar sa dëshira ti kam miratuar. Po pse prana kishkelur kështu? Sepse keni merituar. Ende e meritoni. Edhe më zi. Ju kam shkelur e do t'ju shkel dhe sa t'kuptoni se botën e mban ligji, të cilin ju nuk e keni shkruar. Lugine trumave i lire, lugine hive t'pavdekshme i lire, lutjet e mija mi prano, më shpëto. Jam fundosa njët e mija, dashuris kama, qdo gjë ka tret, me ankthe ndryshko i thanë, po m'gryën vetë mija. Valë të detit, s'ma fali njetë. Thane dashur, rëndeshej, qësë të ndimë nashur. Qëtë reje kemi në palat, që unë endë nuk i di. Mbretreshët e utë është shqetsuar kur mori vesh se u këthy e mbreti agron. E pengon prezenca ti këtu, por rizon pritët se mbretreshët e utë me zi ka pritur këthimin e mbretit agron. Vërtet ashtu është, por ajo po vuan se i ka shkuar te Triteuta dhe ende nuk ka shkelur në odat e saj. O, kjo nuk më shqetëson, nëse nuk më shefë diçka tjetër prapa kësaj dashuria apo xhelozie. Gruas kur nuk i dihet. E jotja është ta për cjell, është i qëndrosh sa më afër. Po dështuam? Jo, jemi bashk. Bashk thua. E unë kur nuk e din nga i këti tje në qilë dhe mua më le në tokë. Si hije të për cilë pasë, moj thanë, si hije dhe kur jam në qilë dhe kur jam në tokë. Armati dashur, të duam më shpesh afër meje,
Oh, ku do që jeti jam edhe unë, por ti nuk me sheh. A nuk kam të drejtë edhe unë të dashuroj? Dashuria e prindive është pa fund. Do të vijë edhe koha e dashurisë sonë. Lugine i jeme, të vërdekshme i lire. Lutje të mi jam i përënam, o shpëtot. Jam fundosa një të mija. Dhe shuris ka, qëtë që ka tret. Mbretresh? Të sola erzat. Tash, përqafime tua do t'jenë më të ëmbla. Agronin do t'a lidhim për shtratin tëtë. Vetëm erëza tua do të shtrinë agronin në shtratin tim. Për jetë, do t'jesh dashurie ti e vetme. A që më duhet ai në shtrat nëse unë nuk e pushtoj zemrën e ti? Pushtoja pra? Me qka ta ngro trupin tim? Me qka ti shkurtoj netët e gjatat vetëmis? Netët e akullta në këtë shtrat të zbrat? Me dashurin të ndë, në fronje e mbretresh, në shtratë bëhu kurvë. Nëse jam mbretresh ditëm, me këtë të bëhem grua natëm. Me agronin. Ku ta marrë agronin? Ku ta marrë? Ma gjitë tona do t'a lidhim për shtratin tëndë. A e kam umbu shpesën. Luftot deri në pikë të fundit. Jam lodhur, jam lodhur. Mund të lodhem unë që u linda në grash të kuajve. Ti nuk guxon të lodhesh. Je bie progonit, prisit të madh. Ti je rritur me shpatë në dorë. Në shtrat, shpata jote duhet të prej më fort se në fush betejë. Po kam frikë. Ti nuk guxon të pranosh se po frikohesh. Pritë mbretin si që pritë dashnori. Me zjarë puthje shgrishe në shtrat. Shtriju pranë ti si deg behari. Për portat e luginës të trëndafilave. Me të puthje tua pushtoja zemrën. Leqaroj ajë në erëza tua. Shkriju ti në djerës të ti. Më silni të pi. Sonte një det verë mund të pi. Do të pim bashkë. Bashkë dhe të pimë. Le të jetë kjo natë, një jetë e gjatë. Shem për ushtarin. Ti jem për tresha ime. Luftëtarja ime në këtë shtratë. Vetëm luftët të shëron nga keqja. Edhe mund të pritesh. Edhe në shtrat të vrasin. Në shtratin tim, kur jo? Thonë se perëndit janë pritur kundër meje. Mbau për trupin tim.
A mund të ikët dënimi të zotave? A mund të ikët dënimi të zotave? Perënditi duan trimat. Perënditi thyen vetëm të ligët. Bau i fortë. Prej të fortëve bëhen perëndit. Tash fli. S'kam ardhur të fle. Zjarrin e puthjeve tua e dua. Qëfar pije qenë ka kjo? Kur s'pas kam pijer pije të këdhil? Nështë pije për mbretër. Mbretëreshë shtratit. Me ty, një dedë verë mund t'a pi. Kush jetë është ti? Loje re a gronit? Me ka po fletë. Qëfar loje është kjo? Se më zbalë loje të reja solen nga medionit të të ruen nga unë? A je qmendur? Kush e vroje këtu jemi vetëm? Nëse nuk është roje jote nxirë jashtë, nuk dua të puthem para rojeve. Nëse nuk e nxirë ti, do t'a nxirë unë ose do t'a therë si berë. Po këta therë, nuk ka njeri këtu. Roje! Roje! Roje, berë, tu asë tjetër! Lere, e ka vërbuar nami edhe përpurje jote. Thanë, ti më thanë! Zeri, e lutje të mbretëreshë. Kur s'keni ditur të luteni, gjithmonë jeni lutur nga bimë. Janë lodhur për ndit nga lutje të tuja, harat fanem. Po të vendos të fana për patin të ndo t'ishte këtu, po të dëgjon të lutje të tuja, e shë. Sa është jemi vetëm, vetëm ti dhe onë, po nuk u pajtove do të vdesesh si agroni ytë, qilë, që të vdesesh. Ako do më bretëra shumë, duaj që ti kjetash. Serën! Thanë! Ku e thanë! Dio! Kujeta! Kush do të dëshmoj papajsin time? Kush? Se mos dashurje ime ishte faj. Se mos u ndesha të rëzoj nga froni. Se mos u në thera si berë. Zota deshët kështu, ju deshët kështu! A që ka bëra unë të më dënoni kështu? Qëfar faj bëra të më dënoni kështu? Muzba, të gjitha këto po më shtire. Muzba, agroni asë që ka ardhur. Mosval është ende në muret e Medionit. I vrar. Apo ndoshta është ende gjallë. Pse të mos jetë gjallë? Ndoshta është martuar atje. Atje thonë ka gra të bukura, më të bukura se gratë tona. Erdhi të më falë në shurinë e ti të më fundë në këtë shtratë. Jo të vdes në këtë shtrat. O Zot, o Zot, aq pak jetova me agronin tim. O sa pak jetova. Që më duhet mbretëria pa të? Që më duhet jeta pa të? Than, pse nuk më ndihmove? O bie progonë, që do gjerë rëthteje do të rënohet, veç ti mbërtëresh do t'jesh. Ndë shekuj, do t'je hoj gënjeshtra për vdekjen e agronit. Ty për këmban një rije do të të mbajnë, por zërin vështirë se do t'kaloj murët e palatit tënë. Faj nuk e, për faje do t'denohesh. Kjo është fati ytë. Kjo është malkim. Lavdi do t'i thurë një vetës e dilin e përëndimit
vështirë se do ta prekni. Në këtë kurorë do të trashëgohet mallkimi, amanet dhe shekuj. E Piro nisi. Me Teutën do të përfundoj. Atë që së bëri Pirrua do ta bëj mbretëreshë Teutë. Liria do ta prek pa fundësin. O Zotë, sa do të zgjasë kjo natë mbi mua? Këtë asë kush nuk ma tha. Javdia, da të flutëroj me mua ndërkohë, dhe pako. O Zotë, sa do të zgjatë kjo natë mbi mua? Këtë asë kush nuk ma tha. Javdia, o Zotë, sa do të zgjatë kjo natë mbi mua? Këtë asë kush nuk ma tha.